Përshëndetje. Ndërsa fëmijët rriten, prindrit duhet të ndryshojnë rolin e tyre duke kaluar nga kujdestar në këshilltar. Megjithatë, të bësh një adoleshent që t'i kushtoj vëmendje dhe të dëgjoj këshillat tuaja, ndonjëherë duket si një mision i pamundur. Adoleshenca është një fazë komplekse në të cilën ju filloni të luftoni për autonomi dhe të kërkoni më shumë pavarësi. Kështu që shpesh ka të ngjarë që fëmijët tuaj ti interpretojnë rekomandimet e këshillat tuaja si ndërhyrje, madje edhe t'ju injorojnë. Shkenca tregon se si të këshillohet një adoleshent me disa, të themi, me disa letra ideale nën mëng, ose asua nën mëng që themi ne, për të ndihmuar prindrit e dëshpëruar. Tre këshillat më të zakonshme që japim prindrit adoleshentit. Psikologët e Universitetit të Illinoisit vëzhguan biseda reale midis 100 adoleshentëve të moshës 10 deri në 11 vjeç me nënat e tyre rreth sfidave në shkollë, të tilla si vështirësia në të kuptuarit e detyrave të shtëpisë, mërzia në klasë ose problemet e menaxhimit të kohës. Ata zgjodhen atë fazë dhe temë pikërisht sepse pritshmërit dhe presioni akademik fillojnë të rriten atë moshë. Studiuesit donin të dinin se çfarë u thon prindrit fëmijëve të tyre, se si të menaxhojnë këta stresor dhe si reagojnë adoleshentët. Pasi trajtuan një problem që adoleshentët kishin përjetuar kohët e fundit, si nënat, ashtu dhe fëmijët e tyre, morën një anketë për të vlerësuar efektivitetin e këshillave dhe përfunduan atë përsëri vitin e ardhshëm kur adoleshentët përfunduan vitin shkollor. Këta psikolog zbuluan se nënat prireshin ti inkurajonin fëmijët e tyre që të përballeshin në mënyrë aktive me sfidat. Tre llojet më të zakonshme të këshillave ishin: rivlerësim kognitiv, riformulim i problemit në një mënyrë tjetër, duke marrë parasysh shpjegimet e tjera, ose duke menduar si përvojat si mundësi për të mësuar. Tjetra, strategjizmi, inkurajonin adoleshentët të kërkojnë zgjidhje, të bëjnë një plan veprimi dhe të bëjnë gjëra konkrete. Tjetra, kërkimi i ndihmës, gjetja e dikujt që mund t'i japë një dorë dhe t'i ofrojmë mbështetje që ata ka nevojë si një mësues, prind ose vëlla, më i madh apo dikush tjetër. Shumica e adoleshentëve u përgjigjen si adoleshent. Ata nuk u zmbrapsën, këmbgulën në të tyre. Ata as nuk pranuan dhe as nuk refuzuan këshillat e nënave të tyre. Ata bën atë që themi ne, një veshur, se kështu edhe u leverdiste. Por, ka një por, fëmijët tuaj ju dëgjojnë edhe nëse nuk ju duket kështu. Duke marrë parasysh, shumicën dërmuesit të adoleshentëve që refuzuan ose duke se i shpërfillin këshillat e nënës, studiuesit gjetën disa rezultatet papritura. Këta adoleshentë përdorën strategji më adaptive për balusen në shkollën e mesme se sa ata që pranuan rekomandimet e nënave të tyre që në shikimin e partë, të themi, pasi ishte mundur kjo. Ekspertët shpjegojnë se adoleshentët kalojnë një fazë në të cilën po piqen dhe duan të marrin vendimet e tyre. Përgjigjja e tyre me njërshme mund të jetë rezistenca ose ngurimi, por ata vazhdojnë të mendojnë për këshillat e prindërve të tyre. Ata mund të kenë nevojë për kohë për të përpunuar dhe vlerësuar atë informacion. Ndoshta, ata duhet t'i mendojnë gjërat më mirë dhe të reflektojnë mbi këshillat, ose ndoshta nuk e pan të dobishme në atë kohë, por si rezultat i përvojave të reja që patën, ata rivlerësuan rëndësinë e saj. Këshillat më efektive dhe më pak të dobishme për adoleshentët.
Jo të gjitha këshillat janë njësoj të dobishme. Studiuesit zbuluan se këshilla për të kërkuar ndihmë ishte një nga më të pranuarat, por dhe ajo me të cilën adoleshentët kishin më pak sukses. Po pse? Ndoshta sepse ishin këshilla më të thjeshta, ndaj nuk mjaftonte për të përballur me sfidat më komplekse që dalin kur hyn në shkollën e mesme. Sigurisht, është e rëndësishme të dini se kur është e nevojshme të kërkoni ndihmë dhe të keni mjaft për ulësi për ta kërkuar atë, por nëse kjo është e vetmja këshill që u jepet fëmijëve, ka të ngjarë që ata të mos zhvillojnë zgjedhjen e tyre të problemeve dhe të aftësive për zgjedhjen e konflikteve, por më tepër të mësojnë të varen më shumë nga të tjerët, gjë që do të pengonte potencialin e tyre. Në vend të kësaj, këshilla afatgjatë më efektive ishte inkurajimi i adoleshentëve për të riformuluar problemin ose për ta marrë atë si një sfidë. Këta adoleshentë dhe ata që fillimisht hodhën poshtë këshillat, adaptuan strategji më adaptive përballuese dhe dolën më mirë në shkollë. Prandaj, nëse duket se fëmija juaj nuk po ju dëgjon, ka të ngjarë që këshillat tuaja të mos bie në vesh të shurdhër. Megjithatë, përpiquni të siguroni atyre një kuti të pasur me mjete psikologjike që mund t'i përdorin në situatat ndryshme, mos e u thoni thjesht të kërkojnë ndihmë. Miq, këto doja të thosha në këtë video, nëse u pëlqeu mund të bëni dhe komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë jetë në kanalin tim, dhe në videon tjetër. Miru takofshim.